kundër shqiptarve. Kjo luft për 8 vitet e para do I kushtonte vetëm pultit 36 jetë njerëzish, rreth 20 shekuj dënim me burg, 14 shtëpi të djegura, shumë vite internim, 28 fëmijë të mbetur jetim. Listën e gjatë të vrasjeve në përpjekje dhe pushkatimeve pa gjyq, do e shtonin edhe vdekjet në burgje të Mark Zefit nga Gjani, Vat Gjonit nga Kiri, Dom Nikol Gjinit nga Mgula, Kol Vatës nga Plani, Kol Stakës, Prel Macit dhe Mhil Bishos nga Bruqajt. Në 36 të vdekur nga diktatura, në pult, vetëm 4 kanë kaluar para gjyqit, por më e vështira ishte se duhej quajtur hero vrasësi.